Zhoi, një film i regjisë Blerta Bashollit nga Kosova, fitoi 3 nga çmimet më të rëndësishme të festivalit më të madh të pavarur të filmit Sundance në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. The World Cinema Grand Jury Prize Dramatic goes to Hive. Filmi i cili flet për jetën e një gruaje që mbeti e ve pas luftës në Kosovë, fitoi çmimet filmi më i mirë, regjisorja më e mirë, si dhe çmimin e vlefshëm të publikut të festivalit. Regjisorja Blerta Basholi në një video mesazh gjatë ceremonisë së ndarjes së çmimeve të festivalit që këtë vit u zhvillua online për shkak të pandemisë, falenderoi zonjën Fahrie Hoti, një grua e ve nga Krusha e Madhe, jeta e së cilës ishte frymëzimi i saj për filmin. Zonja Basholi në një bisedë me Zërin e Amerikës tha se ky është një lajm i jashtëzakonshëm jo vetëm për ekipin që ka punuar në film, por në përgjithësi për kinematografinë e Kosovës. Se në Kosovë ju besoj i keni për cilë edhe një shumë mirë që prodhohen filma tjerë zakonshëm, ata filma po ulltojnë se cili prej ty në shkon në festivalet të mdoja dhe pashmime nuk po kthehen, kështu që menoj që edhe ky sukses i fundit ka me pas një ndikim të mirë, me shpresë që ka me pas ndikim të mirë në kuptimin edhe me urrit buxhetet edhe me u zhvillu industria, sepse potenciali është vetëm na vin pak një katalizator që me shty për para dhe me u zhvillu të kutje. Fahrie Hoti, rolin e të cilës në filme luan aktoria Ylka Gashi, ishte vetëm 28 vjeqe kur bashkëshorti i saj së bashku me 225 burra të fshatit Krushë Madhe u vran nga forcat serbe. Në një rrëfim të mëhershëm për Zërin e Amerikës, zonja Fahrie tregon se singeli pas luftës e vetme me dy fëmijët, vajzën 3 vjeqare dhe djalin 3 muajsh. Në përpjekjet për mbijetesë si nën e vetme në Kosovën e pas luftës, ajo u bashkua me disa gratë të tjera të fshatit që kishin mbetur të veja dhe krijuan kooperativën bujqësore Krusha, ku merren me përpunimin e turshisë dhe ajvarit. Tash ndërmarrja e tyre punson mbi 50 gra, pjesa më e madhe të cilave familjare të personave të vrarë e të zhdukur në Kosovë. Burri i Fahries vazhdon të jetë në mesin e mbi 1600 personave të zhdukur gjatë luftës, për fatin e të cilve ende nuk dihet asgjë. I gjallë jeton, i gjallë i kalon për repetit, i dekni nuk rinjallët më dhe mjë këtë jetës. Kisha bo një apel që një të japin rënsi personave të pagjeton, edhe pse punojmë edhe jetojmë, po mendjen për çdo ditë kemi të ata të pakten, të abim varin ku është, mës të kemi atë vështërsi të mive më të pytë mija ku egziston, nuk ka koment. Regjisoria Blerta Basholi thotë se rëfimin e Farije se kishte dëgjuar para shumë vitesh derisa ishte në studime në New York. Në mundësinë e para ju e vizitoj Farijen për t'i marrë leje të përdorte rëfimin e saj, pastaj në vitin 2019 filluan xhirimet. Procesi i bërjes së këtij filmi u ndërlikua në kohën e pandemisë. Edhe procesi montazhës pastaj ka qenë pak i komplikuar për shkak se na zuri edhe pandemia, fundi montazhës ka qenë pandemia, plus shumica e ekipit kanë qenë jashtë, montazhieri jon i jashtëzakonshëm Emi Saraçi është studime në Prag, kështu që një pjesë kemi montu këtu, një pjesë është dashë në Prag, na zuri pandemia në Prag, na i mshelë në studiot, ditë e fundit kemi gjiru, kanë qenë ja 3-4 ditë kërë o dashë me përmbyllë montazhën që kemi bo online që ka qenë kogja frustruse dhe vështirë për neve. Aktoria Ylka Gashi në një bisedë me Zërin e Amerikës tha se ky rol është ndër më të posaçmit që ka luajtur ndonjëherë. Është ndjenjë jashtëzakonisht e veçantë, edhe jam tepër i lumtur edhe tepër e gëzuar edhe e nderuar. Ky është suksesi më i madh në kinematografinë jo vetëm kosovare, por mbar shqiptare. E edhe rajonale, e edhe evropiane, se me sa e di, nuk ka film as prej Evropës që ka kur këtë sukses si kur filmi ynë zgjoj. Gëzon po ashtu dhe fakti që një pun tepër e fështirë, një pun tepër e gjatë, gati 10 vjeqare, që është bërë me shumë dashni, shumë përkushtim, lotë të gëzimit, e të dhënimit, e të dhimbjes, një punë që është bërë me sakrificë edhe me pak pare, po shpërblehet edhe një rrëfim prej Kosovës, po shihet prej audiencave të gjana, po vlerësohet. Ajo tha se zonja Fahrie Hoti ka qenë dhe është frymëzim dhe simbol i forcës së grave.
Filmi Zgjoj është bashkëprodhim në mes të Kosovës, Zvicrës, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe është mbështetur nga Qendra Kinematografike e Kosovës, Zyra Federale Zvicrane për Kulturë dhe Cineforum, Agjencia e Filmit e Maqedonisë së Veriut dhe Qendra Kombëtare për Kinematografi në Shqipëri. Zgjoj pritet të vazhdojë rrugtimin nëpër festivale evropiane, ndërkësh në fund të këtij viti pritet që filmi të shfaqet edhe nëpër kinematë e Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.